Deputet! Në kohën kur brenda kuvendit, pozita dhe opozita po vazhdonin polemikat për vazhdimin ose jo të seancës, jashtë kuvendit ishin mbledhur një grup aktivistës të opozitës. Të bashkuar edhe me dhjetra qytetarë, ata kanë deklaruar se kanë dalë pasi është dhënë lajmi se deputetet e opozitës do largohen nga kuvendi me forca policore. Ahmet Isufi nga Alianca për Ardhmërinë e Kosovës ka thënë se janë mbledhur për të solidarizuar me deputetet dhe se ky është vetëm fillimi për të mos lejuar dëmtimin e shtetit të Kosovës. Kjo ka qenë një thirrje e zakonshme sepse i është dhënë besimi deputetëve, prandaj ata duhet të mbrohen dhe të lejon të veprojnë në Parlamentin e Kosovës ashtu si duhet, të zgjidhin gjitha format demokratike që ata i konsiderojnë. Njëkohësisht pa tërheqen e nënshkrimeve nga marrëveshjet e arritura, nuk do të ketë ndalje të protestave dhe të angazhimeve qytetare, dhe nëse kjo qeveri nuk i tërheq këto nënshkrime nga marrëveshjet, do të shkoj sepse ata e meriton. Njëjtë është shprehur edhe sekretari i Lëvizjes Vetëvendosje, Dardan Mulliçaj. Ai ka thënë se kundërshtimi i marrëveshjeve të Brukselit do të vazhdojë dhe se nënshkrimi i kryeministrit nga ato marrëveshje duhet tërhequr. Ne jemi mbledhur këtu për të treguar që një veprim i tillë vetëm sa do ta tensionoj dhe përshkallëzoj situatën në Kosovë, për shkak se Kosova ka nevojë të tërheqë nënshkrimet nga ato marrëveshje, jo të përdorë dhunë ndaj qytetarëve dhe deputetëve. Protestuesit janë shprehur këmbgulës për të mbështetur deputetet opozitar, të cilët bllokuan raportimin e kryeministrit Mustafa për marrëveshjet e nënshkruara në Bruksel. Ne do ta kundërshtojmë në çdo formë këtë akt brenda kuvendit të Kosovës, sepse ky është një akt i papranueshëm, heqja me dhunë e deputetit nga vendi ku ai duhet të rrijë dhe të thotë mendimin e tij. Protestuesit kanë mbrohuritur Zajednica nuk kalon në momentin kur nga kuvendi po dilnin liderët opozitar. Pas një ore qëndrimi, ata u shpërndan të qetë.